Ambasadori amerikane në Tiranë kërkon përjashtimin nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike të ish-kryeministrit Sali Berisha. Në një deklaratë pas takimit me kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha, kim bëri apel që Partia Demokratike të shkëputet nga ish-kryeministri. I menjëhershëm ishte reagimi i këtij të fundit i cili është përgjigjur ambasadores së SBA-s Yuri Kim pas deklaratave të bëra nga selia Partisë Demokratike pas takimit me Lulzim Bashën. Përmes një postimi në Facebook, Berisha shkruan se ambasadorja Yuri Kim ka ofenduar jo vetëm demokratët, por çdo shqiptar duke përmendur barin. Sali Berisha u shpall non grata nga SBA-t për akuzën e korrupsionit, ai e ka paditur në një gjykatë në Francë sekretarin amerikan të shtetit lidhur me vendimin.